Përshëndetje, ndodhemi këtu në ETC në Kaçanik, ku do t'ua prezantojmë një dyqan me produkte bio, 100% natyrale, Bio Leila Shop. Hajdeni ta shohim. Ndodhemi këtu në Kaçanik me pronarin e Bio Leila Shop, Lindin, i cili do të na shpjegon pak më detajisht se çfarë produkte shesin dhe çfarë efekte kanë ato. Kena produkte të lloj-llojshme, mbi 200 lloje të produkteve i kemi në lokal. Produktet bio që janë për shëndetin e njeriu, që i zavendësojnë barnat e farmacisë, po janë 100% natyral. I kena produktet për flok në fillim atje, produktet për dobësim, mjolta të lloj-llojshme që janë 100% bio, që munden mi përdor edhe diabetikët, se nuk përmbajnë asnjë përqind sheqer. Ky brand është i joni, i kena disa lloje të vajrave esencial, vaj për mëlçi, vaj për prostat, vaj arrës me vajin e farës së zezë një kombinim, edhe vajin për vena. Kena dy lloje të mjoltave që janë këto të veçanta, mjoltën Artmax për femna dhe mjoltën Artmax për meshkuj. Për meshkuj i shtojnë spermatozoidet, e shtojnë potencën dhe largojnë infeksionet, ndërsa për femna shtojnë vezorët, i largojnë infeksionet e rregullojnë ciklin menstrual dhe problemet tjera.